Raja që filloi të shtunën përfundoi me vrasje të dielën. Pikërisht në këtë vend u qellua me armë zjarri Fatos Zenuni nga qyteti i Vushtrisë, i cili nuk arriti të mbijetoj plagëve. Aktin dyshohet se e kreu bashkëvendasi i tij Jetmir Sinani. Dëshmitarët e rastit, të cilët nuk kanë dashur të vlasin para kamerës, i kanë thënë televizionit se në rrahje ishin përfshirë dy grupe. Për pasoj, të plagosur kanë mbetur edhe dy persona, të cilët së bashku me viktimen janë dërguar në emergjencën e qytetit. Kemi pranuar një 3 pacientë të cilët kanë ardhur vetëm me një shofer i cili ka qenë edhe ai vetë i plagosur, domethënë 3 persona. Fatkeqësisht njëri nga ata ka qenë pashaja jetë, ndërsa dy të tjerë ka qenë të plagosur, njëri ka qenë me ndjenjë shëndetësore më rond për shkak të gjakdhjerjes së rond që ka psuar për shkak plagëve që janë shkaktuar nga plumbat. Për shkak të gjendjes së rënd, dy të plagosurit Liridën Musliu dhe Ilmesh Aqiri janë nisur në QKUK për tretman të mëtejshëm mjekësor. Nga mjekimi intenziv qendror i kanë thënë televizionit se gjendja të plagosurve vazhdon të jetë kritike. Kurse prokurori i rastit Ismet Ujkani ka treguar se deri me tani janë arrestuar 4 persona. Prokurori Ujkani ka bërë të ditur se të arrestuarve do t'ju shqiptuhet masa e paraburgimit prej 30 ditëve. Ndërkohë një ekip i policisë u pa duke qëndruar afër shtëpisë së njërit nga të dyshuarit.